Ministre e Financave dhe Ekonomis blokon funksionimin e bashkisë të shkodrës. Në kushtet kursot, më 20 gusht përfundojt zyrtarish mandati i kretarës e bashkisë të shkodrës Voltana Ademi. Ka që ndega e thesare ditën e sotme që nuk ka pranuar të krye veprimet për katëse për likuidimin e faturave për shërbimit e bashkis shkoder. Dritoria e përgjithshme e thesarit ka bërë një komunikim me email sot në orën 15.02 minuta me degën e thesarit të shkodrës, ku i njofton se si pas ligjit, kretarës e bashkis i mbaron mandati në datë 28.2019 ora 16.30 minuta. Si pas orari zyrtar, për ditët në vijim do të jetë këshili bashkjak që duhet të zidhët problemin. Me vënje në djeni të këti vendimi i shkryetari e bashkisë shkodrës Voltana Ademi, i ka dërguar një letër Ministres së Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj, për djeni edhe të gjithë administratorve të akredituar në Shqipëri, ku thotë se ky veprim është i par precedent, politik dhe i palishëm, të kësa letë të kuptohet se do të ketë protesta kundër këti vendimi të Ministrisë së Financave. Në asë një liqë apo akt në nënligjor nuk është Ministria e Financave që gjukon mandatin e kryetarit të bashkisë apo atë të cfarë bën një këshil bashkjak. Nëse po përpishen i të veproni në bas të urdrave politiko-partjak, në shkerje të kushtetutës e të ligjeve, në kundërshtim me kartën e autonomisë vendore, ligjim për vetë qeverisjen vendore, duke blokuar aktivitetin e saj administrativ dhe financiar, qeverisjen vendore, konkretisht e shkodrës, do të përbalini me reagimin ton institucional dhe të qytetarve. Ju kërkojmë të të rriqeni sa më shpejt nga qëndrimi tjil, duke që thjesht zbëtu e ligjit, dhe jo të orientimeve partjake politike që dëmtojnë shkodrën dhe qytetarët dhe saj. Ka qenë fillimisht dega e thesarit e shkodrës që i ka dërguar një email mail së përgjithshme ku i kërkon informacion se si të veprojnë në lidhje me disa veprime urdhër shpenzime për t'i registruar në sistem, që bashkia e shkodrës i ka dërguar degës e thesarit dhe disa protokollet dhe shkreset e tjera që datojnë në datë 20 gusht. Dega e thesarit shkodrës shkruar në email mail se këto vendime janë njash kompetencave të saj dhe i kërkon në interpretim dhe autorizimin dretorisë të përgjithshme të thesarit për të vijuar ose jo Kërë bashkja kja vërtana e që sot i përfundoj mandati, vion të qëndroj ende në dëtyrë pas i kandidati Valdrim Pietri, u të rojsh nga gara pas publikimit një vendimit të drejtsis italiane, ndërko që ka dekleruar se si do të qëndroj në dëtyrë deri kur të mbahen zjedhjet të lishme, ato të 13 të